Das weiß man, Lady, das hat erst nicht für mich Ritus. Man sagt, das ist ja, dann wird das nicht für mich. Die Ritus, das dann wird das für mich, Brenda, wird das dann. Das ist ganz gut, dann ist es nicht für mich. Në rastin e 2 prillit, ditës ndërkombëtare të librit për fëmijë dhe të rinj, dëshiroja të përshëndes të gjithë komunitetin e shkrimtarëve, ilustratorëve, përkthyesve dhe lexuesve të vegjël për këtë ngjarje kaq të rëndësishme. Unë jam Viktor Canosine, autor librash për fëmijë dhe të rinj, dhe në krim të rinj time i kam kushtuar një vëmendje të veçantë gjuhës së këtyre librave. Se është një nga specifika kryesore të letërsisë për një gjuhë e përdorur që do të jetë thjeshtë, e kuptueshme dhe krahas komponentet e tjera siç janë veprimi, ngjarjet dhe më kryesori humori. Kjo ditë për mendimin tim simbolizon nderimin dhe vendin, nderimin për letërsinë për fëmijë dhe vendin që duhet të zë kjo letërsi në gjithë kompleksin e letërsisë. Edhe për të rritur, domethënë, vlerësimi që duhet të kemi për këtë letërsi, plus edhe dashurinë e fëmijëve, të ngjallim dashurinë e fëmijëve për letërsinë e tyre. Sepse këtu i dhen bazat e para të formimit intelektual, shpirtëror, edukativ të fëmijëve. 2 prilli është dita ndërkombëtare e librit për fëmijë dhe rastësisht ajo përkon me ditën e lindjes së shkrimtarit Thomas Tanes Andersen. Në fakt, do të ishte mirë që bota të kishte edhe më shumë ditë ku të kërkohej dhe të kujtohej letërsia për fëmijë, libri për fëmijë. Kjo ditë për mua simbolizon një ditë event. Gjithë sytë duhet të drejtohen tek pjesa më e brishtë e letërsisë, tek letërsia për fëmijë, tek pjesa më e bukur e gjithë pasurisë së madhe të letrave. Të flasësh për fëmijët, të shkruash për fëmijët, është e pamjaftueshme një ditë. Çdo ditë ne duhet i hedhim sytë tek letërsia për fëmijë, tek ajo pjesë e bukur që na çon pranë botës më të pastër që ekziston. Për mua është shumë e rëndësishme që fëmijët përmes një krijimi jo vetëm të argëtohen edhe të zgjerojnë kufijtë e fantazisë së tyre, por mbi të gjitha të mësojnë, të marrin një mësim i cili do të jetë i çmuar edhe i vyer për jetën e tyre, për të kuptuar të tjerët edhe botën përreth. Në ditë ndërkombëtare të librit kam vetëm një nxitje. Të mos presim një ditë në vit që t'i ndihmojmë fëmijët tanë të lexojnë edhe ta duan librin. Dita ndërkombëtare e librit për fëmijë për mua është një gëzim shumë e veçantë, pasi përmban dy pjesë shumë të rëndësishme të jetës sime. Unë jam me librin për fëmijë vazhdimisht tashmë prej 15 vjetësh në redaktime, përkthime dhe krijime të librit për fëmijë, ndërkohë që me fëmijët jam gjatë gjithë javës në shkollë, jam mësuese në një shkollë ndërkombëtare. Jam vazhdimisht mes ditëve në atelierin e shkrimit krijues dhe jam të shtunave në atelierin e leximit. 2 prilli është së pari një ditë homazh për mrekullinë e leximit që na dhuruan shkrimtarët e mëdhenj për fëmijë. Por është dhe një ditë reflektimi për misionin e shkrimit të letërsisë për fëmijë, sepse për mua të shkruash për fëmijët do të thotë të shkruash një letërsi thellësisht serioze, edhe kur ajo fal gëzim dhe kënaqësi estetike gjatë leximit të saj për të vegjëlit. Dita ndërkombëtare e librit për fëmijë, për mendimin tim është një ditë që duhet simbolizoj shumë fort dashurinë për leximin dhe mbi të gjitha të ketë të rrisë për kushtimin e të gjithëve ndaj librit për fëmijë. Përshëndetje të dashur ndjekës. Në ditën ndërkombëtare të librit kam edhe unë një mesazh për ju. Ka qenë një privilegj i madh për mua si psikologe të shkruaj, të përkthej dhe të mund të arrij në botën e fëmijëve. Të mund të jap një ndihmë sado të vogël të gjithë hapave të tyre gjatë zhvillimit dhe gjatë rritjes. Ato që fëmijët gjatë fëmijërisë në botën e të rriturve nuk e arrin dot, e arrin nëpërmjet ëndrave, shkojnë tek librat. Aty te vendi i sigurisë, aty gjejnë paqe, gjejnë lumturi. Aty ju gjejnë dhe ju si prindër, aty gjejnë dhe shoqërinë. Aty gjejnë realizimet më të bukura që prekin yjet, qiellin me dorë dhe ëndrat e tyre të vogla që pastaj bëhen të mëdha. Aty vendosen dhe kontaktin në të ardhmen me realitetin e me marrëdhëniet. Për mua ka qenë vërtet një privilegj i madh të merrem me ta, të shkruaj për ta dhe nesër të udhtoj me ta nëpërmjet librit.
përveç gjërave të tjera që bën jetë, më pëlqen shumë që të shkruaj për fëmijë, tregime, histori, përralla, rrëfenja. Më pëlqen që të skalis personazhe që të bëjnë të qash, të qeshësh, për personazhe që të bëjnë të duash, por edhe për personazhe që të nxisin të mos u ngjash atyre kurrësi. Për mua, të shkruash në gjuhën e të vegjëlve do të thotë të kesh përballë një konkurrent shumë të fortë, gjuhën e fëmijëve. Të përdorësh gjithë mundësitë e tua, gjithë arsenalin tënd për të përshtatur gjuhën tënde me gjuhën më të bukur në botë, më të sinqertë, më të çiltër, gjuhën e fëmijëve. Do thotë të përdorësh të gjithë fuqitë e tua në që nëpërmjet gjuhës shqipe, gjuhës tënde pritëriturit, të përcjellësh botën e madhe të bukur të një plejade të tërë, plejadës së fëmijëve. Të shkruash për fëmijë është si një lojë që duket e lehtë, por në fakt është shumë e vështirë. Të sprovon fantazinë, gjuhën, mendjen dhe shpirtin, por në fund të shpërblen. Dhe përsëritet cikli, ti përsëri ke dëshirë të luash e përsëri të kalosh sprovën e radhës. Ta që lexojnë janë më të bukurit e botës, është në fakt të vërtet. Kjo është një bukuri të cilën ti më ka dashur të tjerët me miqtë të të zgjedhur. Është një bukuri që zgjat për gjithë jetën dhe është një bukuri që ti mund ta marrësh në çdo vend ku të çojë e ardhmja jote. Vetësia për fëmijë është ajo që si ushqim fëmijën, që përpiqemi ta ushqim sa më mirë, e që të rritet i shëndetshëm, atëherë vetësia ka misionin që ta ushqej sa më mirë nga ana intelektuale, që nesër ai të bëhet një intelektual i vërtet dhe një lexues i mirë i letërsisë për të rritur. Shpreh besimin tim që letërsia shqipe për të rinjë dhe fëmijë do vi gjithmonë edhe në ngritje, do dalin autor të rinj, ilustrator të rinj, kulturist të rinj dhe do kemi një prodhimtari gjithnjëherë më cilësor, gjithnjëherë më të madh. Mesazhi për të rinjtë që duan letërsinë është ky: të lexojnë sa më shumë, të shkruajnë, kur e ndinë që duhet shkruajnë. Leximi është provuar shkencërisht që zhvillon trurin, pasuron bagazhin gjuhësor dhe aftësitë për të shkruar, qoftë me gjuhë artistike, qoftë në gjuhë përshkruese të thjeshtë. Edhe njëherë, dëshiroj t'ju përshëndes në rastin e ndërprerjes dhe t'ju uroj gjithë mirat dhe sa më shumë lexim dhe sa më shumë libra. Unë do të uroja edhe mësueset e pasionuara të letërsisë ose jo të letërsisë, që nxisin fëmijën vazhdimisht drejt leximit. Leximi është një mrekulli e vogël që ne njerëzit kemi shpikur për të shprehur mendime, ndjenja, emocione, rrëfenja dhe shumë ngjarje të jetës sonë. Mesazhi im për letërsinë për fëmijë, në fakt do ta shikoj si një mesazh të përbërë nga disa pjesë. Mesazhin e parë ja dërgoj fëmijëve. Lexoni sa më shumë. Librat për ju, ato ju rrisin dhe ju rrisin bukur. Sepse një xhaxhi, një shkrimtar i madh, një studiues i madh ka thënë: kur ti lexon dhe lexon shumë, nuk jeton vetëm jetën tënde, po jeton shumë jetë, jetën e gjithë personazheve të librave. Së dyti i drejtohen prindërve. Lexoni sa më shumë bashkë me fëmijët tuaj. Dhe ti vi letërsia për fëmijë nëpërmjet zërit tuaj. Është shumë bukur. Do ta marrin me vete gjithë jetën. Së treti drejtohen mësuesve, misionarëve. Afrojni bukur të këndshëm fëmijët me librin. Bëjni që ta duan ato. Mos e detyroni të lexojnë librin. Daniel Penak thotë: fjala lexon nuk e pranon dot mënyrën urdhërore. Ju uroj gëzuar festën. Është një ditë e bukur. Për mua nuk është ditë për memorie, po është ditë feste. Dita e librit për fëmijë. Sa për mesazhet, unë nuk jam shumë e prirur të jap mesazhe të drejtë për drejta, përgjithsisht preferoj të jap nëpërmjet librave dhe çdo gjë që shkruaj. Por ndonjëherë i lejoj vetes që të jap një porosi lexuesve të mi. Mos kaloni asnjë ditë pa lexuar, sepse çdo libër është një aventurë për të udhëtuar në kohë, në botë të ndryshme, për të mësuar dhe për të argëtuar. Në theg letërsia e mirë për fëmijë nuk një mosh, ajo u pëlqen të gjithëve. Lexojën e ata. Ndër gjitha sendet, sa do të mrekullueshme teknologjike të janë shpikur në shekullin ton, libri mbetet i vetmi send i cili ka një ditë të saktuar të tij dhe që gëzon shumë njerëz kudo në botë, të mëdhenj dhe të vegjël. Ne kemi në dorë çdo ditë, edhe kemi të gjithë potencialin për të frymëzuar fëmijët, edhe për t'i miqësuar ata me librin.
për fat të mirë, edhe letërsia për fëmijë është duke u pasuruar, edhe numri autorëve që shqiptar që po shkruajnë për fëmijë është në rritje. Kështu që të mos ngurojmë, edhe të ndihmojmë fëmijët ta duan librin me gjithzemër. Edhe unë shikoj këtë miqësinë e fëmijëve me librin që kur janë të vegjël, si një gur themeli të rëndësishëm në lidhje me dashurinë edhe marrëdhënien që ata do të kenë me librin gjatë gjithë jetës së tyre. Ju përshëndes të gjithëve, ju uroj suksese, shumë frymëzim dhe krime të bukura për fëmijët. Mirupafshim.